E dinullah i dashër musliman se kush janë dyjut. Ka von për nga meri sallallajsem. Dyjut është a i cili haramin e shef në shpi edhe hesht dhe nuk fol. A i cili e shef konga knod në shtëpi, a i hesht edhe nuk fol. A i cili ndëgjot muzika në shpi, a i hesht sukur se mos më kon. Për këta nuk ka gjennet. Pa të transmitohet me një trekim se kur e kishte ndëgju një plak e ka dit, shkon të shpia dhe janis me kaj. Edhe kone, kone, familia i mledhën zoj. A të shojmë doktor, mos po në kosh dhe tjot. Une jam Saksalem, a mos jam mirë. Ti po thue Saksalem edhe si e mirë. Qka u kuptu kja? Tha se smunjën e kam pi juve, tha dhe ilaqin e kam të ju. Po, po, vindershën, qfar smunjën ti kje? Tha se une jam ai cili ju kam eduku me këtë zonin e shejtanit. Tha kam dëgju një hadith pej në meri sosem, që ka thonë pej në meri sosem, s'ka për të hinë gjennet, a i cili e shef harami në shtëpi, edhe hesht dhe nuk fol dhe nuk e ndalat. Tha vëllaj, baba ju s'ka për ngron dhe për t'pi, ose ju keni milon këto harame, ose une me Allah në faqe barë ka mu taku. Ata e provun dhe thar, lene ditri dit se janis me ngron, kalun edhe ditri dit, prap ki vazhdoj, e pon se po vdes son, po na ma mire ik mi ke se jesmi papa. E ndë ish vloj dashër ka ndodhi, pasi që i thin këto s'ka shkujt në një mujt, edhe ki plak fa që bar pa laot ka dej. A ti vloj dashër më si man, ti që këto instrumente i ki prun shpir, ti që këto kasete i ki lën shpir, vaj halli për ti, jo bit pëse ka ki e tu, po dhe a gje kan me t'pit se qka ki lën për mar. E kam lën kasetën e filanit, e kam lën video kasetën e filanit, edhe për ato gjunajt kanë me tave e mas vdeke. Pa ata, njallu pak, edhe një tanin zonin se ki vdek pi motit, njallu, se Allah u par Allah u t'ki e medal, pe nga meri sa se më thot, s'ka për të hi dhe juthin e gjërmet. أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور دارت نفوس بالصغار وأنت بالكبرى تدور فاهنأ بسجنك وامتشر سيف النكاية للكفور متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور وقف الزمان أمام سجنك يحتفي بدم النحور متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور وقف الزمان أمام سجنك يحتفي بدم النحور أنت الهمام أنت الهمام أنت الهمام.